Aktori e Glacejnë u rikthye me foton e publikut sërish si konkurente në shtëpinë e famshme të Big Brother People Benjamin, pas izolimit në dhomën e bardhë. Pavarësisht se u skualifikua nga gara populizëm të vazhdueshëm, hejtës ju dha edhe një mundësi tjetër për të vazhduar karën. Veprim ky që u komentua jo vetëm në prime në stadionin dhe në Julian Detës, por edhe shumë personazhe reaguan përmes rrjeteve sociale. Si ishte banorja e Big Brother VIP Albania Sara Gjordeni, apo ishte opinioniste Palina Botinaku e shumë të tjerë, por duket se ky veprim nuk i ka pëlqyer edhe moderatores Arbana Osmani. Ajo ka bërë një postim në Insta Story në saj, ku shkruaj, kualiteti televizioneve është duke vdekur. Do se moderatorja nuk ka cituar emra, vetiu e lidhën këtë postim e Big Brother VIP Albania.